Historiku i festës së Krishtlindjeve dhe vitit të ri, një datë në 6 dhjetor si momentin kur dekori ka përfunduar. Spina vendoset në prizë dhe festat janë zyrtarisht të hapura. 3, 2, 1! Ndërkohë që sot data shënon 7 dhjetor dhe pothuajse të gjitha bashkitë e vendit kanë dekoruar qendrat të qyteteve, Bashkia Malësie Madhe vazhdon traditën që të jetë e veçantë nga homologët e saj, por fatkeqësisht jo për mirë. Pak ditë më parë, Bashkia Shkodër ndezi dritat e festave dhe aktivitetet festive po vazhdojnë dhe do të vazhdojnë gjatë gjithë muajit dhjetor. Ndërkohë, banorët e Malësisë së Madhe janë ende në pritje. Bashkia Puk, para dy netësh shoqëruar nga një ceremoni festive, ndezi dritat e festave. Ndërkohë, banorët e Malësisë së Madhe janë ende në pritje. Bashkia Vaudejës para pak ditësh përfundoi dekorimin e qytetit, ndërsa banorët e Malësisë së Madhe ende presin. Bashkia Lezhë dhe pothuajse çdo bashki e vendit ton kanë ndezur dritat e festave, ndërsa banorët e Malësisë së Madhe janë ende në pritje që drejtuesit e bashkisë të kujtohen të kryejnë detyrën e tyre për dekorimin e qytetit me dritat e festave, që dhe banorët e Malësisë së Madhe të ndjejnë aromën e festave.